Një vështrimi gjatë i dy kove për mes tingush, Orkestra Sinfonike Forcave të Armatosura në bashkëpunim me operan, efton publiku në një arratisje shpirtërore në epokën e tingujve, ku soliste virtuoze Laura Lozi do të performoj me violin koncerti numër 1 të Paganinit, kurse pianisti francez Pascal Gallet do të luaj me piano koncerti numër 5 të kompozitorit Alexander Peçi. Drejtori artistik Arben Skënderi zbulon për syri televizion të veçantën e koncertit. Kemi një udhtim muzikor nga periudha e Paganinit deri ke sot 2023 me krijim botëror të Alexander Peçit, koncerti numër 5, është një vepër madhore pianistike e shkruar për muzikën shqiptare, që do të ngelet gjatë. Kemi zgjedhur një nga koncertet më virtuoze të literaturës violinistike, ku Laura Lozi virtuozja jon shqiptare që jeton jashtë në Vienë, ka ardhur ta interpretoj për publikun shqiptar. Në memorin time ka të paktën një 35 vjet që nuk është luajtur në Shqipëri. Kemi dashur që të ngjisim këto dy periudha kaq të skajshme në këtë aspektin kohor, sepse gjuha muzikore deri më sot nuk ka ndryshuar. Në prag të koncertit, solistja Laura Lozi, që ka mbërritur nga Vienna për organizimin, shprehet emocionuar. Është gjithmonë një emocion i veçantë që të performoj në Shqipëri. Për sa i përket koncertit, është një nga koncertet më të vështira dhe më virtuoze, jo vetëm për solistin, për violinën, por edhe për dirigentin dhe për orkestrën. Epoka në tinguj do të elektrizoj teatrin, operës dhe baletit më datë 1 mars.